E tërë pashi se tjera dheu. E. Kjo është poezia shkronja E, që Martin Camaj me lirikën e tij të admirueshme ja kushtoi bashkëshortes së tij, Erika Camaj. Ajo është kthyer në Shqipëri për përvjetorin e ndarjes së tij nga jeta, që përkon njëkohësisht me botimin e veprës së tij poetike. Në radhë të parë ai ka qenë bashkëshorti im, pastaj poet. Jemi dashuruar natyrshëm me njëri tjetrin, jo me shikim të parë, dhe ai më ka bërë shumë të lumtur. Gegnishtja e tij tingëllon magjishëm, ashtu si përkthyesi poezive të tij në gjermanisht. Kujton se edhe vetë fjala tingull atij i pëlqente pa mas. Friksohem se me të gjitha mundimet Martin Camaj ende nuk njihet mjaft. Martin Camaj do të mbetet gjallë nëpërmjet veprës së tij dhe do të kujtohet në ardhmëri si shkrimtar i lartësive. Martini ka qenë dyfish i vetmuar se këtë mundësi nuk e ka pasur kur asnjëherë. As në Shqipërinë e tij, as kund. Përveç thelbit të tij poetik, si akademik dhe albanolog, ai frymëzoi dhe çoi në këtë rrugë pasuesit e tij. Në qovë se Martini nuk më kishte ftuar të vazhdoja studimet albanologike, unë ndoshta sonte nuk do të isha këtu. Martin Camaj nuk është më prej 25 vitesh, por të shkruarit dhe vendi i tij kanë qenë gjithmonë obsesioni i tij. Ne të bahem gur në skajin e vendit tem të qëndroj kufi.